Klima e freskët që karakterizon Pogradecin dhe zonat përreth tërheq shumë turistë si gjatë stinës së verës, po ashtu edhe në shtator dhe tetor. Përpos një sezoni veror mjaft pozitiv sa i përket fluksit të turistëve, Tushemishti, një ndër fshatrat e qytetit liqenor, këtë vit po përgatitet të presë turistë edhe gjatë muajve në vijim. Ky vit po ta bësh krahasimin me vitet e tjera, ka patur një rritje kogja të madhe. Dhe rritja më e madhe ka qenë për turistët e huaj. Janë shtuar shumë grupet turistike të huaja. Turistët vinë nga të gjitha shtetet e Europës, po pjesa më e madhe janë gjerman, francez edhe italian ka. Agjensitë në përgjithësi kështu punojnë. Punojnë nga prilli deri në fund të qershorit, ndërpresin 2 muaj. Dhe pasandaj fillojnë në fund të gushtit, që nga data 20 gusht, edhe deri në fillim të nëndorit. Veç prenotimeve, në këtë fillim shtatori të shumë janë turistet e huaj që kanë zgjedhur Tushemishtin për të pushuar. Për ta, ky vend është oazi i qetësisë. Jam shumë e lumtur që jam këtu, kaluam në zonën e Maqedonisë me bicikleta, kemi qënë në disa vendet të botës, por donim të përfundonim pushimet në Shqipëri. Vi nga Anglia, kam 3 javë në Shqipëri, herë në fundit ishe në Shkodër, tani jam në Pogradec, po kënaqemi shumë, ushqimi po në shëndosh se është i shishëm dhe mikpritja është fantastike, do rikthehemi për sëri. Hi, my name is Mike. I'm from Germany. Un jam Majku nga Gjermania. Kam 14 ditë në Shqipëri, por sot erdhëm nga Vlora për të qëndruar për 2 netë në Pogradec. Çmimet janë të arsyeshme dhe nuk është diçka për të trembur. I am for 2 weeks here in Albania. Kam 2 javë në Shqipëri. Vi nga Gjermania. Ktu flora dhe fauna është fantastike. Natyra magjepse. Ushqimi i shishëm. Mendoj se bëm mirë që erdhëm për pushime. Vitet e fundit, Pogradeci është kthyer në destinacion për moshën e mesme dhe të tretë, por edhe për turistët e huaj.